Shikues të Blu, ju përshëndes nga edicioni informativ. Do të ndalemi pikërisht tek çelja e sezonit turistik 2026 me moton Valon, energjia e parë e verës. Për 2 ditë qyteti bregdetar do të sjellë një atmosferë ndryshe përmes aktiviteteve të shumta. Për mediat, kryetarja e bashkisë Brunilda Mersini ka prezantuar aktivitetet festive që do të sjellin atmosferën festive si për qytetarët dhe turistët. Valon, energjia e parë e verës. Vlora çel zyrtarisht sezonin turistik 2026 me këtë moto. Për 2 ditë me radhë, në datat 9 dhe 10 maj, qyteti bregdetar do të sjellë një atmosferë ndryshe përmes aktiviteteve të shumta, të cilat kanë nisur qysh këtë të shtunë e do të vijojnë gjatë mbrëmjes të shtunës si dhe përgjatë ditës së diel. Në një prononcim për mediat, kryetarja e Bashkisë së Vlorës, Brunilda Mersini, prezantoi aktivitetet që do të zhvillohen në këto 2 ditët e çeljes së sezonit turistik. Mbrëmjet festive do të shoqërohen me ritmet e muzikës nga emra të njohur të skenës shqiptare, duke sjell atmosferë festive për qytetarët dhe turistët. Data 9 edhe 10 maj do të jenë 2 ditët ku Vlora do të çeli sezonin turistik me një gamë të gjerë aktivitetesh, ku sot dita i është kushtuar pikërisht fëmijëve dhe, siç e shikoni, këtu ka stenda sportive për fëmijë, diku janë hapur lojrat e volejbollit, diku shahu, diku teatri i kukullave, pra një gamë e gjerë aktivitetet ku janë përfshirë fëmijët. Dhe totalisht mbasdite do të jetë e inkuadruar për një gamë të gjerë aktivitetesh, ku çdo fashë e komunitetit do ta gjejë veten. Ora 17 në këtë skenë të mrekullueshme do të jetë sfilata e miseve me veshje franceze, pra ajo është International Fashion Week, që është çelur si pari në Tiranë dhe do të vazhdojë po në Vlorë, dhe Nik Xhelilaj me Luana Vjollcën në ambientet e kinemasë së Vlorës do të shfaqin filmin e tyre dhe pastaj në orën 18 me panairin e mrekullueshëm të artizanëve të Vlorës, ku gjithë komuniteti vlonjat dhe të ftuarit do të kenë mundësinë të shikojnë punimet e mrekullueshme të artizanëve vlonjat. Pastaj si pari i festave do vazhdoj me atë që ju e keni 3 ditë që e shijoni, me sfilatën edhe ndarjen e çmimeve të Alketis Lanimit pranë Marina Bay-it, ambientit të Marina Bay do ndahen çmimet dhe po kështu në orën 20 do të kulmoj mbrëmja me fillimin e koncerteve, ku zërat më të fuqishëm të muzikës shqiptare shpresoj do të bëjnë një spektakël. Dita e nesërme do të vazhdoj përsëri me një gamë të gjerë aktivitetesh dhe po ashtu Balina Bodinaku sot në orën 7:19 do të ketë një shfaqje të mrekullueshme për gjithë jetën e Tefta Tashko Koços dhe ne mezi e presim dhe atë shfaqje dhe dita e nesërme do të filloj ritmi i muzikës me këngëtar përsëri të preferuar, ku rinia shqiptare do të shijoj kërkesën e tyre, pra rinia vlonjate ka pas një kërkesë të veçantë për gjithë muzikantët, po sidomos për këngëtarin Noizy. Ashtu si në çdo sezon, po sivjet ne kemi dhënë një ritëm Vlorës me atë që quhet Valon On, pra çdo gjë do të jetë on. Shpresoj të sfidoj motin, sepse dije që ne kishim përgatitur shumë aktivitete, moti i prishi gjithë planet tona, por sot, siç e shikoni, dita ka nisur më qetë, shpresojmë që moti nuk do të bëhet pengesë për aktivitetet. Mersini ka theksuar se Vlora pret një sezon edhe më cilësor këtë vit. Aktualisht qyteti numëron rreth 20.000 shtretër akomodimi, ndërsa gjatë verës pritet të shtohet njësi të tjera, për shkak të interesit të lartë dhe prenotimeve po ashtu të larta nga turistët vendas edhe të huaj. Vlora është kthyer në epiqendrën e gjithë prenotimeve tashmë, gjithë operatorët turistik në pritshmëritë e tyre janë të kënaqur, sepse i ka kaluar të paktën deri tani numrin e njerëzve që kanë vizituar vjet Vlorën. Tashmë ne kemi të regjistruar 20.000 shtretër në qytetin e Vlorës dhe pastaj këto janë shtretër hotelerie, por Airbnb dhe ato që janë në platformat e Booking nëpërmjet shtëpive e rrisin këtë numër dhe pa diskutim Vlorës sivjet në pjesën e Orikumit dhe Radhimës janë shtuar hotele dhe njësi të reja akomoduese, të cilët pa diskutim rrisin kapacitetet. Vlora çel zyrtarisht sezonin turistik veror 2026 me 2 ditë plot aktivitete, më 9 dhe 10 maj, duke i hapur rrugë edhe një sezoni ku qyteti pritet të jetë sërish epiqendra e turizmit shqiptar. Gjatë një interviste për Blu Televizion, nënkryetarja e Bashkisë Irena Toshkallari ka detajuar agjendën festive me aktivitete sportive dhe kulturore, të cilat sipas saj synojnë të përfshijnë çdo moshë dhe ta kthejnë Vlorën në epiqendrën e festimeve. Vlora çel zyrtarisht sezonin turistik, një sërë aktivitetesh sipas nënkryetares së Bashkisë së Vlorës, Irena Toshkallari janë parashikuar të zhvillohen përgjatë dy ditëve në vazhdim. Aktivitetet si sportive, kulturore dhe festive sipas Toshkallarit kanë nisur pak ditë më parë dhe po vazhdojnë. Qëllimi i aktiviteteve të tilla sipas nënkryetares së bashkisë është të përfshijnë çdo moshë dhe ta kthejnë Vlorën në epiqendrën e festimeve. Toshkallari tregon se moti i përkeqësuar ka ndikuar sigurisht në zhvillimin e tyre, por pritshmëritë janë që qyteti të përjetojë një festë të vërtetë. Qysh prej fillimit të majit ka nisur një sërë aktivitetesh të cilat kanë qenë gjithëpërfshirëse, duke përfshirë duke përfshirë si të rinj, duke përfshirë grupmosha të ndryshme, duke përfshirë artistët, sportin, kulturën. Qëllimi ka qenë që të kishte një një sërë larmishmëri dhe të diversifikuar në mënyrë të tillë që gjithsecili të gjejë veten në aktivitete të ndryshme. Ndërkohë që tani zyrtarisht, ditën e sotme dhe të nesërme janë dy aktivitetet kryesore ku janë koncertet e mëdha, njëkohësisht dhe në spotet e caktuara të qytetit ka aktivitete sportive. Aktualisht jemi këtu në zonën e plazhit të ri, sikurse mund të shikoni janë një sërë disiplinash nga grupmosha të ndryshme, nga qendra kulturore e fëmijëve, nga pallati i sportit, nga ekipet sportive Kokshi nëpër shkolla, pra një sërë aktivitetesh dhe mbështetje njëkohësisht nga prindërit dhe fëmijët e këtyre grupeve. Mbrëmja do të përfundo, do të pasojë me një panair të produkteve lokale dhe artizanale për të vijuar më tej me teatrin e kukullave dhe në koncertin e madh që do të fillojë prej orës 8 deri në mbrëmje, në orët e vona të mbrëmjes dhe për të vijuar më tej ditën e nesërme po ashtu me dy emra me emra të tjerë të rëndësishëm të kulturës. Ne kishim planifikuar që ditën e premte të ishte dita e parë që do të bëhej aktivitet i madh. U detyruam që të shtyjmë me një ditë aktivitetin, duke ndërprerë njëkohësisht dhe aktivitetet sportive, se sikurse jeni në dijeni kanë filluar që prej ditëve të para të javës aktivitetet sportive në plazhin e ri dhe në hospote të ndryshme të qytetit. U detyruam të të ndërprenim, por sikurse janë vlonjatët, rikthehemi sërish dhe me një atmosferë akoma më të fuqishme. Sipas Toshkallarit, pritshmëritë për sezonin turistik janë pozitive. Nga raportimet me operatorët turistikë, Irena Toshkallari tregon se pritet një bum turistësh, duke thyer shifrat e viteve të kaluara. Sipas saj, qëllimi i Bashkisë së Vlorës është t'u qëndrojë pranë dhe në mbështetje çdo tur operatori, duke bërë që ata të ndihen komodë për pritjen e turistëve të shumtë. Faktikisht, ashtu sikurse e ka përmendur dhe kryetarja e bashkisë, qëllimi është që mos kemi një ditë të veçantë ku ne themi sot çelim sezonin turistik. Shtrirja dhe zgjerimi i tij është objektivi i Bashkisë Vlorë dhe titullares të institucionit. Megjithatë, bindur nga koha, bindur nga diskutimet që kemi pasur me operatorët turistikë, ky sezon turistik do të jetë edhe më premtues. Shpresojmë po, objektivi jonë është të jemi mbështetje institucionale për të gjithë operatorët turistikë në mënyrë të tillë që dhe ata të arrijnë objektivat e tyre. Për dy ditë me radhë, festimet për çeljen e sezonit turistik do të kulmojnë me dy koncerte festive me emrat më në zë të muzikës. Paketa e maleve, fluks aplikimesh në Bashkinë e Himarës. Gjatë një interviste për Blu Televizion, kryetari i Bashkisë Vangjel Tavo theksoi se në njësitë administrative Horë, Vranisht dhe Lukovë, interesi është i konsiderueshëm nga banorët dhe investitorët. Paketa e maleve ka sjellë një numër të lartë aplikimesh edhe në Bashkinë e Himarës. Kryetari i Bashkisë Himarës, Vangjel Tavo ka theksuar se në njësitë administrative Horë, Vranisht dhe Lukovë ka patur interes të konsiderueshëm nga banorët. Sipas tij, tashmë ka përfunduar faza e parë e projektit, e cila lidhet me studimin e zonave zhvillimore, ndërsa janë ngritur nga bashkia edhe grupet e terrenit që do të ndjekin nga afër procesin e zbatimit. Ka patur shumë aplikime, edhe në njësinë Horë Vranisht, edhe në njësinë Lukovë dhe në njësinë e Himarës. Ka përfunduar faza e parë e aplikimeve, cilat është marrë edhe, pra është është bërë edhe vendimi i Këshillit të Ministrave për këto zona zhvillimore, simbas interesit që kanë shfaqur banorët. Ndërkohë është në proces, vazhdon, mund të ketë dhe aplikime të tjera, ku përsëri do të konsiderohen si pjesë e zonave zhvillimore, pra e fazës së parë, le ta quajmë kështu. Ne dje miratuam dhe komisionet e e terrenit që përbën fazën e dytë, verifikimit në faktik në terren të shprehjes së interesit për çdo çdo banor që ka shprehur interesin. Kështu që paralelisht po ecim me fazën e dytë, ndërkohë që faza e parë nuk është mbyllur, vazhdon akoma me shprehje interesi të të banorëve për zona zhvillimore. Nëse, nëse ndërkohë dua të bëj një parantezë, ë ky ligj për paketën e maleve nuk duhet keqinterpretuar. Dhe mos mendojë njeri që e them, e kam thënë dhe në takime me publikun, me banorët dhe në dëgjesë publike, mos mendojë njeri se është bërë deti kos. Janë ato kritere ligjore të cilat ne do t'i qëndrojmë strikt. Pra, siç thotë ligji, duhet të kesh pjesë të trashëgimisë tënde një sipërfaqe kullësore ose pyjore ose mal pra, ose ta kesh në posedim prej më shumë se 10 vitesh me kritere dhe, dhe me, me dokumenta ligjor shtetëror, pra nuk, men, nuk, nuk duhet mendojë njeri që o po u hap kjo paketë malesh dhe unë do, do vi nga Gjirokastra dhe do marr një sipërfaqe për ta zhvilluar në Himarë. Kjo nuk do të ndodhi. Kryetari i Bashkisë së Himarës, Vangjel Tavo, bëri të ditur se deri më tashmë janë regjistruar më shumë se 300 aplikime, ndërsa procesi vijon ende. Ai theksoi gjithashtu se paketa e maleve nuk duhet keqkuptuar pasi çdo investim dhe zhvillim do të realizohet duke respektuar të gjitha ligjet dhe kriteret strikte të parashikuara. Janë rreth 300 aplikantë në gjithë bashkinë, rreth 300, mund të jenë pak më pak a pak më shumë, dhe janë disa zona, sepse në një zonë mund të jenë disa aplikantë, dhe janë disa zona të cilat sikurse e thashë janë miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave, kështu që kjo është faza e parë, ne kemi bërë hartat përkatëse të zonave zhvillimore në bashkëpunim me institucionet shtetërore qendrore dhe është bërë miratimi i fazës së parë. Faza e dytë pastaj ka ka, domethënë është pak sa më më komplekse sepse fillojnë të domethënë qytetarët që kanë shprehur vullnetin, kërkesën, kanë bërë kërkesën për paketë malesh për të marrë një zonë të caktuar për ta zhvilluar, duhet të sjellin tashmë gjithë dokumentacionin, gjithë argumentat për ta përfituar këtë këtë pjesë, kështu që është pak sa më komplekse për të arritur pastaj tek miratimi në Këshillin e Bashkisë dhe për ta nisur pastaj në Ministrinë e Pushtetit Vendor dhe kështu me radhë derisa të të vijë përsëri momenti për marrjen e, e lejes zhvillimore. Paketa e maleve ka ngjallur interes të madh në shumë zona të vendit, përfshirë edhe Bashkinë e Himarës, ku pritet të ndikojë në zhvillimin ekonomik dhe turistik të zonave me potencial dhe resurse natyrore të konsiderueshme. Dita e 9 majit i atribuohet formimit të Bashkimit Europian nga 6 shtetet e para themeluese. Në këtë ditë të Europës, kreu i shtetit Bajram Begaj është shprehur se duhet të nderojmë ata që e bënë realitet Bashkimin Europian, ndërsa për kryeministrin Rama, Shqipëria sot është më afër se kurrë familjes europiane. Dita e 9 majit i atribuohet formimit të Bashkimit Europian nga 6 shtetet e para themeluese, Italia, Gjermania, Belgjika, Holanda, Luksemburgu e Franca. Formimi i Bashkimit Europian ishte vizioni i ministrit të jashtëm francez të kohës, Robert Schuman. Presidenti i Këshillit të Europës, Antonio Costa, i është drejtuar Shqipërisë me një mesazh. Costa thotë se e ardhmja e Shqipërisë është në Bashkimin Europian, referuar edhe përparimit të konsiderueshëm në negociata. Ne besojmë se e ardhmja juaj është në Bashkimin Europian, po bëhet shumë punë e vështirë për ta bërë këtë të ndodhë. Shqipëria ka bërë një përparim të konsiderueshëm të negociatave gjatë vitit të kaluar. Ju inkurajoj të vazhdoni me vrullin e reformave. Së bashku do të ndërtojmë një të ardhme të përbashkët europiane. Rroftë Europa, tha ndër të tjera Costa. Eksponentë të politikës në Shqipëri kanë përcjellë mesazhe urimi për Shqipërinë si një vend aspirant për integrimin në familjen e madhe europiane. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj publikoi një mesazh në Ditën e Europës për të nderuar të gjithë ata që ndërtuan familjen e bashkuar europiane. Begaj shkruan se sot Shqipëria është më afër se kurrë integrimit. Sot ne festojmë Ditën e Europës dhe nderojmë të gjithë ata që ndërtuan dhe bënë realitet projektin e Bashkimit Europian, i cili ka në zemër paqen, sigurinë, demokracinë, begatinë, solidaritetin dhe lirinë. Shqipëria është sot më afër se kurrë për të qenë pjesë e familjes europiane, e gatshme për t'i shtuar projektit evropian energjinë dhe vlerat e saj, shkruan Begaj. Edhe kryeministri shqiptar Edi Rama shkruan se Shqipëria është sot më afër integrimit se kurrë më parë. Mirëmëngjes dhe në këtë ditë të Europës, ku Shqipëria është më afër se kurrë familjes europiane, ju uroj një fundjavë të mbarë, shkruan Rama në postimin e tij. Ministri i Jashtëm Ferit Hoxha thotë se Shqipëria mbetet e përkushtuar ndaj rrugës së saj europiane. Shqipëria po vijon negociatat për anëtarësimin në Bashkimin Europian që pas çeljes së tyre në vitin 2022, duke e konsideruar integrimin si një nga objektivat kryesorë strategjikë të vendit. Gjatë viteve të fundit, fokusi ka qenë tek përmbushja e reformave të kërkuara nga Bashkimi Europian, veçanërisht në drejtësi, luftën kundër korrupsionit dhe forcimin e institucioneve. Bashkimi Europian mbetet një nga projektet më të rëndësishme të bashkëpunimit në kontinent, duke bashkuar 27 shtete rreth parimeve të paqes, demokracisë dhe zhvillimit të përbashkët. Pëson devijime projekti i rrethimit të qendrës eksperimentale në Shamogjin të Vlorës, një investim prej 161 milion lekësh që synon sigurimin dhe sistemimin e plotë të perimetrit të kësaj zone. Zbatimi i projektit duket se po ngre pikëpyetje mbi mënyrën e realizimit dhe përdorimin e fondeve publike. Një fond prej 161 milion lekësh u akordua për projektin e rrethimit të qendrës eksperimentale në Shamogjin të Vlorës, një investim që kishte si synim sigurimin dhe sistemimin e plotë të perimetrit të zonës. Megjithatë, gjatë fazës së zbatimit, projekti duket se ka pësuar devijime nga plani fillestar, duke ngritur pikëpyetje mbi mënyrën e realizimit dhe përdorimin e fondeve publike. Në një pjesë të territorit janë vendosur barriera mbrojtëse metalike, ndërsa pjesa tjetër e projektit është vijuar vetëm me tel rrethues të thjeshtë. Ky ndryshim ka sjellë reagime dhe dyshime lidhur me standardin e punimeve dhe përputhjen e tyre me projektin e miratuar fillimisht. 161 milionë lekë u shpenzuan për projektin e qendrës eksperimentale në Shamogjin që kishte të bënte me vendosjen e barrierave mbrojtëse në këtë objekt, por duket se projekti ka devijuar rrugës. Kjo që ka të bëjë pikërisht me atë që ndodhet pas krahëve të mi, një projekt i nisur pikërisht me barriera mbrojtëse dhe mur të vendosur në një pjesë të tij, ndërsa më pas ka përfunduar në një tjetër zhvillim. Nuk dihet nëse vlera e përcaktuar në projekt 161 milion lekë të vjetra ishte përcaktuar deri në këtë pikë dhe më pas gjithçka është kryer me mjete rrethanore, apo kjo vlerë ishte për gjithë projektin. Sipas të dhënave, projekti ishte parashikuar të përfundonte brenda një afati tremujor, por në dokumentacion nuk janë bërë publike qartë datat e nisjes dhe të përfundimit të punimeve. Po ashtu ende nuk dihet nëse vendosja e barrierave mbrojtëse do të vazhdojë dhe në pjesën tjetër të qendrës, apo nëse projekti do të mbetet i papërfunduar në formën aktuale. Mungesa e informacionit të detajuar dhe ndryshimet e konstatuara në terren kanë shtuar kërkesat për verifikim të projektit me qëllim garantimin e transparencës dhe llogaridhënies për fondet e shpenzuara. Ngjarja e rëndë në fshatin Gjashtë të Sarandës, drejtori i Policisë së Vlorës Elidon Çela me anë të një deklarate publike ka informuar për zbardhjen e ngjarjes së biznesmenit Rexhep Ismaili, pikërisht në lokalin e tij në pronësi të tij. Çela konfirmoi se vijojnë hetimet intensive për zbardhjen e plotë të ngjarjes, si dhe kërkimet për lokalizim dhe kapje të shtetasve të shpallur në kërkim. Ngjarja e rëndë që tronditi Sarandën ku mbeti i vrarë 66 vjeçari Rexhep Ismaili mund të kishte qenë një masakër e vërtetë. Vrasja e 66 vjeçarit në Sarandë ngriti në këmbë organet ligjzbatuese, të cilat me në krye Policinë e Sarandës dhe Njësinë Speciale të Hetimit të Krimit, brenda 24 orëve identifikuan autorët teksa dokumentuan nëpërmjet kamerave të sigurisë ngjarjen. Elidon Çela, drejtues i Policisë së Qarkut të Vlorës, në një deklaratë për mediat sqaron se 6 persona mes tyre, Konstandin Vogli dhe Lulzim Tabaku, kanë shkuar në lokalin e Ismailit aty ku viktima ka qenë i ulur me Tori Ruçin dhe disa të tjerë. Pas debatit me fjalë që ka degraduar në sherr fizik, Rexhep Ismaili ka marrë një armë zjarri kallashnikov dhe ka goditur drejt personave që ishin futur në pronën e tij. Në daljen nga lokali me armë zjarri pistoletë është përgjigjur Lulzim Tabaku, i cili ka qëlluar një herë duke kapur Ismailin në kokë dhe duke lënë të vdekur në vend. Çela sqaron se nga kjo ngjarje ka mbetur i plagosur edhe Konstandin Vogli. Ngjarja ka ndodhur në kryqëzimin e fshatit Gjashtë, në ambientet e lokalit në pronësi të shtetasit RI, ku mbeti i vrarë me armë zjarri shtetasi RI, 66 vjeç, si dhe u plagos shtetasi KV. Si rezultat i veprimeve hetimore, u bë i mundur identifikimi i autorit të dyshuar të vrasjes, si dhe zbardhja e dinamikës së ngjarjes. Gjithashtu, vetëm pak momente më parë, është bërë e mundur shoqërimi i shtetasit të plagosur KV, i cili aktualisht po merr ndihmën mjekësore dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në vijim, ky shtetas do t'i nënshtrohet procedurave penale. Nga hetimet rezultoi se mbrëmjen e djeshme, shtetasit LT, IC, EM, KV, MA dhe ESH kanë shkuar në lokalin e viktimës dhe janë drejtuar te tavolina ku ndodheshin shtetasit TM, i shoqëruar nga viktima dhe persona të tjerë të pranishëm, duke filluar menjëherë konfliktin me sende të forta. Gjatë konfliktit të dhunshëm, rezulton se viktima RI ka marrë një armë zjarri automatik dhe ka qëlluar në drejtim të shtetasve të përfshirë në konflikt. Në vijim të ngjarjes, dyshohet se shtetasi LT ka qëlluar me armë zjarri pistoletë në drejtim të shtetasit RI, i cili për pasojë ka humbur jetën në vendngjarje. Gjithashtu, gjatë shkëmbimit të zjarrit ka mbetur i plagosur në këmbë dhe shtetasi KV. Pas ngjarjes, të gjithë shtetasit e përfshirë në konflikt janë larguar nga vendi i ngjarjes. Ndërkohë, dyshohet se vëllai i viktimës, shtetasi HI, ka larguar nga vendngjarja dhe fshehur armën e zjarrit automatik së bashku me një krehër me 20 fishekë, të cilët më pas u gjetën nga strukturat e policisë dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Gjithashtu, u sekuestruan prova të tjera materiale, konkretisht, një automjet tip Audi Q8 dhe fishekë dhe gëzhoja të kalibreve të ndryshme dhe sende të tjera që do t'i shërbejnë vijimit të hetimeve. Gjatë kontrolleve të mëtejshme, në fshatin Nivicë, u gjet i braktisur motomjeti, me të cilin dyshohet se është larguar nga vendngjarja autori i dyshuar, shtetasi LT. Po ashtu në lagjen Një Sarandë, u gjet dhe u bllokua një automjet tip Audi, i cili dyshohet se është përdorur nga autorët dhe personat e përfshirë në këtë ngjarje. Në përfundim të veprimeve të para hetimore u shpallën në kërkim shtetasit, LT, 37 vjeç, për veprat penale, vrasje me dashje dhe armëmbajtje pa leje. IC, 40 vjeç, EM, 19 vjeç, KV, 31 vjeç, MA, 22 vjeç, ESH, 21 vjeç, për veprat penale kanosje dhe shkatërrim i pronës, si dhe u procedua penalisht shtetasi HH, HI, 60 vjeç, vëllai i viktimës. Elidon Çela, drejtues i Policisë së Qarkut Vlorë, thotë se policia po heton disa prej pistave të hetimit, ku kryesore është konflikti mes disa shtetasve. Sipas Çelës, pronari i lokalit nuk ka pasur përfshirje në konfliktin që ishte mes shtetasve Konstandin Vogli dhe Tori Ruçi. Çela thotë se nuk përjashtohet as pista e largimit të autorit jashtë vendit. Vijojnë hetimet intensive për zbardhjen e plotë të dinamikës së kësaj ngjarje, si dhe kërkimet intensive për lokalizimin dhe kapjen e personave të shpallur në kërkim. Në këtë kuadër, ftoj qytetarët të bashkëpunojnë me policinë për të dhënë çdo informacion të mundshëm që do të na çojë në kapjen e personave të shpallur në kërkim, si dhe për parandalimin e çdo veprimi të paligjshëm. Policia e Qarkut Vlorë mbetet maksimalisht e angazhuar në luftën kundër kriminalitetit dhe garantimin e rendit dhe sigurisë në qark për qytetarët, turistët dhe vizitorët. Motivet e ngjarjes janë duke u hetuar, aktualisht dyshohet se konflikti ka qenë me shtetasin TM dhe pronari i lokalit nuk është përfshirë direkt në këtë konflikt, por më pas nga degradimi i konfliktit dhe përdorimi i armës së zjarrit, Ka mbetur i vrarë pronari i lokalit. Gjithsesi hetimet do përcaktojnë motivet e sakta dhe të vërteta të kësaj ngjarje. Dyshohet se autorët mund të kenë kaluar kufirin? Jemi duke analizuar çdo informacion, jemi duke ndjekur disa pista të hetimit, aktualisht personat janë shpallur dhe në kërkim dhe në momentin që do ketë diçka konkrete në këtë drejtim do bashkëpunohet dhe me autoritetet homologe të shteteve fqinje. Ndërkohë i plagosur nga kjo ngjarje ka mbetur edhe shtetasi Kostandin Vogli, i cili është sjellë drejt spitalit të Vlorës për ndihmë mjekësore. Një lokal në zonën e Radhimës u përfshi nga flakët mbrëmjen e së premtes, ndërsa zjarri u përhap deri në kodrën pranë tij. Forcat zjarrfikëse dhe shërbimet e policisë bënë të mundur shuarjen e zjarrit dhe sigurimin e banorëve të zonës. Një lokali i është vendosur flaka, ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e së premtes në Radhimë, aty ku sipas burimeve të policisë dyshohet se kemi të bëjmë me një zjarrvënie të qëllimshme, për shkak se fillimisht flakët kanë filluar nga pjesa e lokalit, duke u shpërndarë më pas gjithandej. Konfirmohet dhe fakti se përgjatë kësaj periudhe të vitit, sipas burimeve të policisë, Lokali nuk ishte në funksion. Ndërkohë problematike ka qenë situata dhe për menaxhimin e zjarrit, flakët nga pjesa e lokalit janë shpërndarë më pas edhe në pjesën e kodrës duke u përhapur me shpejtësi edhe si rrjedhojë e favorizimit të erës. Në Radhimë kanë mbërritur dy automjete zjarrfikëse si dhe disa efektivë të cilët kanë vepruar dhe nga ana e rrugës duke shuar flakët tek lokali, por njëkohësisht edhe duke u ngjitur në pjesën kodrinore. ndërsa janë fikur vatrat e zjarrit të shpërndara në kodër. Një beach bar dyshohet se i është vendosur flaka qëllimisht në zonën e Radhimës. Kanë ndërhyrë menjëherë forcat zjarrfikëse të cilat po punojnë për shuarjen e flakëve pasi po përhapen edhe në pjesën e kodrës. Rreziku është konstant për shkak se flakët po përhapen në pjesën e sipërme të beach barit duke e vështirësuar edhe aty ndërhyrjen për shkak edhe të terrenit. Pas rreth 60 minutash në luftë me flakët, efektivët zjarrfikës ia kanë dalë të shuajnë totalisht zjarrin e vendosur, të dyshuar qëllimisht. Fatmirësisht nuk ka të lënduar në njerëz, por dëmet materiale janë të shumta. Prej lokalit të djegur tashmë nuk ka mbetur asgjë. Edicioni 27 i Albania Open Grand Prix në ditën finale, Alket Islami, organizatori i eventit sportiv, thotë se gara është zhvendosur tek më të mirët në botë, ku gjithçka luhet për një centimetër, një rol të rëndësishëm luan dhe moti, i cili vështirëson garën për pilotët. Edicioni 27 i Albanian Open Grand Prix është në ditën finale. Alket Islami, organizatori i këtij eventi, thotë se kjo është një ndër garat më të rëndësishme sa i përket precizionit dhe saktësisë. Sipas tij, në ditën finale, gara është zhvendosur tek më të mirët në botë, ku gjithçka luhet për një centimetër. Çdo gjë sipas Islamit do të vendoset deri në raundin e fundit, ndërsa një rol të rëndësishëm luan edhe moti, i cili e vështirëson garën për pilotët. Për paraglideristët shqiptarë me 8 centimetra diferencë nga kreu, gjasa për fituar ka vetëm Xhonatan Islami, i cili synon të ngjitet në podium. Edicioni 27 i Albania Open PGA Grand Prix është një event që pothuajse është nga më të rëndësishmit në botë për sa i përket disiplinës precizionit dhe gjithmonë Vlora është mikpritëse e këtij eventi. Ne hapim e organizojmë këtë event gjithmonë me hapjen e sezonit turistik dhe sot është dita e fundit e garës ku Janë rezultate po për ke më të mirët, ke rankimi më të mirëve në botë, pothuajse afër njëri tjetrit, luhet me nga një centimetër, do varet çdo gjë deri në raundin e fundit, shpresojmë që sot të vazhdojmë fluturimet deri rreth orës 17:30 të mbasdites, atëherë është vënë nga komisar, nga komisarët e garës dhe deadline i fundit i fluturimit. Ndikon koha? Ndikon koha, dje ka qenë një kohë jo i përsa, jo një kohë jo e përshtatshme, kështu që ne dje nuk fluturuam, sigurisht që ndikon dhe ke pilotët, sepse sa më tepër raundet bëhen gara, aq më pikë marrin në këtë kompeticion. E fortë, siç e thamë, tani biles në këtë moment jemi në gjysmën e garës, pra tani fillojnë të ulen dhe pilotët më të mirë në rankimin botëror, kështu që dhe gara do jetë shumë e fortë sepse luhet me nga një centimetër. Për paraglidistët shqiptarë, ndoshta me 8 cm Jonathan Islami ka ikur nga, nga, nga podi, çdo gjë mund ndodhi këto tre raunde që mund bëhen sot, por të paktën ai ai po lufton që të ruajë vendin e parë në klasifikimin e përgjithshëm të kampionatit kombëtar që është në etapën e dytë këtu dhe mbyllet në Korçë në muajin tetor, muajin nëntor. Pjesëmarrësit në garë kanë mbërritur nga vende të ndryshme të botës dhe vlerësojnë organizimin si mjaft të mirë. Sipas tyre, kjo garë është tepër e rëndësishme për renditjen botërore. Garuesit shprehen shumë të lumtur që marrin pjesë në këtë kompeticion dhe veçanërisht ndodhen në Vlorë, ku shumë prej tyre garojnë për të disatën herë. Ata tregojnë se qyteti u pëlqen shumë dhe se kanë krijuar një lidhje të veçantë me Shqipërinë tashmë. Uh, from the UK, just south of London. This is an amazing competition. Kam ardhur nga Londra, kjo është një garë fantastike dhe është hera e katërt që marr pjesë. Organizimi është fantastik. Përveç garës e shijojmë çdo moment sa herë që vijmë në Vlorë. Këtë herë kam frikë se nuk do të fitoj, por djali im po ecën shkëlqyer. Është hera e tij e dytë në Vlorë. E duam shumë Vlorën, kemi vizituar edhe Beratin dhe Korçën, por Vlora mbetet e para. Um, Korça, so yeah, we love coming to the Albanian competitions. Uh, in Albania Open I'm third uh, the best competition in the world. Jam nga Polonia, në Albanian Open marr pjesë për herë të tretë, ndërsa në Shqipëri vi për herë të gjashtë. Kjo është gara më e mirë në botë, me nivelin më të lartë. Ky është edicioni 27 e më i vjetri në botë. Organizatorët në vendet tjera duhet të mësojnë nga ky organizim. Sot nuk besoj se do të fitoj. Finish competitions and everyone's happened now. Ah, it's lovely. We come here because we love Vlora, we love the atmosphere. Jam nga Spanja, është hera e katërt që vi në Vlorë, e adhuroj Vlorën, atmosferën dhe motin, edhe pse sot po bie shi. Kësaj here nuk kam ardhur për të garuar në formën time më të mirë, sepse sapo jam operuar, por për të shijuar atmosferën dhe qytetin. Here just to start flying again and to be with my friends. No, no, uh, since uh, 20... Jam nga Franca, marr pjesë në këtë garë që prej vitit 2021. Na pëlqen të vim këtu, është fantastike. Na pëlqen të takojmë pilotët e tjerë dhe organizimi është i shkëlqyer. Do të më pëlqente të fitoja, por ka pilot shumë më të fortë në garë. Of very, very good pilots, so I, I, I do the best, the best effort, but Mbrëmjen e të shtunës do të zhvillohet ceremonia e madhe e ndarjes së çmimeve për fituesit në dy kategori, femra dhe meshkuj. E në kuadër të çeljes së sezonit veror, një sërë aktivitete sportive janë zhvilluar paraditen e kësaj të shtune. Kampionati i Valon në volejboll, futboll në rër, ping-pong dhe disiplina të tjera sportive kanë përfshirë fëmijët e qytetit. Në kuadër të çeljes së sezonit veror, një sërë aktivitetesh sportive janë zhvilluar paraditen e kësaj të shtune. Kampionati Val On në volejboll, futboll në rër, ping-pong dhe disiplina të tjera sportive kanë përfshirë fëmijët e qytetit. Nxënës të shkollave nëntëvjeçare, por edhe fëmijë të vegjël të apasionuar pas sportit kanë marrë pjesë në to, duke sjellë një atmosferë ndryshe në qytet. Ata shprehen tepër të lumtur që janë pjesë e këtyre aktiviteteve, të cilat i përshkruajnë si shumë argëtuese. Sportin thonë se e pëlqejnë shumë dhe se prej vitesh stërviten kryesisht në volejboll. Pasionin e tyre shprehen se do ta vazhdojnë me pritshmëri që të bëhen sportistë profesionistë. Pëlqen sporti? Pse të pëlqen sporti? Mua më pëlqen sporti ngaqë mund të punojmë në skuadra dhe të mësojmë se si të bashkëpunojmë. Ndjeva shumë mirë, e lumtur që fituam edhe ndihem pak e fortë. Të pëlqejnë aktivitetet sportive? Po, mua më pëlqejnë shumë aktivitetet sportive. Që të punonim fort edhe të punonim bashkë. Kjo është e çelësi. Po, neve stërvitemi shumë ne me te Marigo Posoja edhe te 15 tetori ndonjëherë. Unë jam 11. Sa kohë ke që merresh me volejboll? Unë kam filluar që në klasë të tretë, një që në klasë të tretë edhe... Të pëlqen sporti? Po, po më pëlqen shumë. Çfarë të pëlqen më tepër nga volejbolli? Po, më pëlqen si lozim, mënyra e lojtës, mënyra që ne me stërvitemi edhe aktivizohemi edhe... Sa herë në javë stërviteni? Ne e bëjmë të hënë, çdo ditë në javë, në njëherë kanë çunat, njëherë kanë vajzat për në volejboll. Aktivitetet sot të pëlqejnë? Po, janë shumë, janë shumë të bukura, janë shumë aktivizuese. Estea Hëna. Kam 3 vite që luaj volejboll dhe jam 11 vjeçe. Unë luaj, na merr ndonjëherë çdo ditë mësusja, por të hënë, të martë dhe të enjte na merr më shumë. Dhe mua më pëlqen ky sport sepse aktivizohem shumë. Po, na pëlqeu dhe ishte shumë i lehtë. Ndërkohë edhe përgjatë së dielës janë parashikuar aktivitete të tjera sportive, kryesisht për fëmijë në plazhin e ri dhe në shëtitoren Lungomare, të cilat do të sjellin një atmosferë festive dhe me shumë argëtim për ta. Në Pallatin e Sportit të Fierit po zhvillohet kampionati kombëtar i boksit për grupmosha 12-14 vjeç, aktivitet që për 3 ditë ka mbledhur 15 ekipe nga gjithë Shqipëria, rreth 89 boksierë, mes tyre dhe vajza. Pjesë e kampionatit dhe ekipet e Apolonisë së Fierit dhe Flamurtarit të Vlorës. Në Pallatin e Sportit në Fier ka nisur kampionati kombëtar i boksit për grupmosha 12 deri në 14 vjeç, aktivitet që mbledh për 3 ditë me radhë 15 ekipe nga gjithë Shqipëria dhe rreth 89 boksierë mes tyre dhe vajza. Në këtë kampionat marrin pjesë ekipet e Apolonisë së Fierit, Flamurtarit të Vlorës, Partizanit, Tiranës, Studentit, Tomorit të Beratit, Durrësit, Pogradecit, Kukësit, Vllaznisë, Pukës, Patosit dhe Peshkopisë. Ndeshjet zhvillohen sipas grupmoshave dhe kategorive të peshës, ndërsa në fund fituesit do të vlerësohen me medalje dhe certifikata. Sipas të deleguarit të Federatës Shqiptare të Boksit, Baftijar Abazaj, ky kampionat shënon nisjen e aktiviteteve kombëtare për moshat e reja dhe synon promovimin e talenteve të rinj në sportin e boksit. Ky kampionat kombëtar është kampionati i moshave për 12-14 vjeçar, marrin pjesë ekipe Apollonia e Fierit, Flamurtari i Vlorës, Alpetroli i Patosit, Tomori i Beratit, Teuta e Durrësit, ekipi i Elbasanit, tre ekipe të Tiranës, Partizani, Tirana, Studenti, ekipi i Vllaznisë, ekipi i Tërburgit të Pukës, ekipi i Pogradecit dhe ekipi i Kukësit. Në këtë kampionat, si gjithmonë Federata e Boksit, e çel me këto grupmosha. Në këto grupmosha marrin pjesë është numri më i madh i sportistëve që marrin janë 88 sportistë boksierë dhe 3 janë vajza që konkurrojnë për aty. Dhe në këto, në këto grupmosha konkurrojnë nga 1 deri në 19 pesha. Gjithmonë, kampionati i boksit, sidomos i këtyre moshave, është fidanistja këtu çel niset hapat të gjithë që vjen drejt rrugës medaljeve. Federata e Boksit Shqipërisë është e vetmja federatë që nuk ka asnjë sportist huaj, përveç me sportistët vendas dhe i ka prur Shqipërisë për vitin 2025, i ka prur 26 medalje, që nga nënkampion të botës, apo nënkampion Evrope, apo vend të tretë Evropë, për fat mirë vjet ka qenë dhe një vajzë që stërvitur këtu dhe tashi përfaqëson ekipin Flamurtari, Esmeralda Novruzaj, që zuri vend tretë në Evropë për 22 vjeçarve, dhe shumë e shumë boksierë të tjerë talent që kanë marrë medalje në, në Evropë. Çmimet jepen për titujt kampion, për çdo individ dhe certifikat. I bie shorti që mund të bëjnë e 3 apo 4 ndeshje, dhe tjetra që duhet theksoj, duke nisur dhe duke sensibilizuar opinionin publik, dhe ndaj federata jonë e mori këtë nismë që aty që. për fëmijët të bëjnë sa më shumë sport, që mos na lozin rrugëve që të aksidentohen. Dhe u kërkoj me fjalë ngushëllime atyre familjeve të aty të dy fëmijëve, atyre moshatarëve se do mund të ishin dhe ata sot bënin këtu boks. Dhe këtu ky kampionat ka prioritet që më të mirët këtu do venë në kampionatin evropian që zhvillohet së afërmi. Përfaqësuesit e Federatës Shqiptare të Boksit theksuan se gjatë vitit 2025 sportistët shqiptarë kanë arritur rezultate të rëndësishme në arenën ndërkombëtare duke fituar medalje në kampionate europiane dhe botërore. Një nga sukseset më të fundit ishte renditja me medalje e boksieres Esmeralda Novruzaj në kampionatin europian për moshat U20. Rikthimi i aktiviteteve kombëtare në Fier është bërë i mundur edhe falë përmirësimit të kushteve në Pallatin e Sportit dhe bashkëpunimit me klubet sportive dhe Bashkinë Fier. Aktualisht në qytet ushtrojnë aktivitetin e tyre disa palestra boksi dhe kickboksi. Ndërsa interesi i fëmijëve për këto sporte po rritet vazhdimisht. Aktivitete të tilla sportive duhet të zhvillohen më shpesh në të gjitha qytetet e vendit, sidomos tani në prag të përfundimit të vitit shkollor, për të tërhequr sa më shumë fëmijë pranë sportit dhe për një jetë më të shëndetshme. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.